Me datë 4 të këtij muaji, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit të Kosovës ka dërguar një shkresë në adresë të Qendrës për Art Bashkohor, që ndryshe njihet si stacion, në të cilën letër ishte shkruar se kjo qendër është detyruar të lirojë objektin Shtëpia e Gurit, në të cilën ajo shfrytëzon programin e saj të punës, pasi që ky objekt është në kuadër të Muzeut të Kosovës. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i rrjetit të institucioneve të pavarura të artit dhe kulturës, të cilët vendimin e fundit të Ministrisë së Kulturës po e konsiderojnë si aktcënim të aktiviteteve dhe programit të qendrës stacion, por dhe si hakmarrje ndaj udhëheqësit të kësaj qendre Albert Hetës. Fatos Berisha nga Festivali i Filmit Prifest në konferencën e mbajtur për media ka thonë se nuk është hera e parë që ministri Kujtim Shala u hakmerrët artistëve. Vendimet e fundit ose në veprimet e fundit po e përfundon punën realisht, po tenton ta përfundon punën që e ka nisë në fillim prej që e ka marrë mandatin, ajo që metaforikisht i ka pushkatu institucionet e pavarura të kulturës, ndërsa tash po shkon edhe po i një nga një po i ekzekuton ata që kanë bërë gjallë. Ndërsa drejtori artistik i stacionit Albert Heta këtë akt e quajti si sulm kundër arteve pamore. Muzeu i Kosovës nuk ka nevojë për këtë arsye. Muzeu i Kosovës ka nevojë për program, për drejtor që zgjidhet me konkurs publik, do thotë për punëtorë që punojnë për interesa publike. Ministria e Kulturës ka nevojë për një ministër të kulturës i cili investon në zhvillimin e artit dhe të kulturës. Qëllimi është me disiplinu skenën, do thotë artistët ashtu në këtë gjendje çfarë funksionojnë, të bëhen të pa zë. Heta gjithashtu theksoi se me disa veprime si emërimi i drejtorit të Muzeut të Kosovës Skënder Boshtrakaj pa konkurs, krimi një projekt ligji të ri për kinematografin, i cili është dërguar për miratim në kuvendin e Kosovës, ka qenë një mashtrim nga ana e Ministrisë së Kulturës, nga se nuk është ndryshuar asgjë për kundër vërejtjeve të kinastëve, por dhe një sër veprimësh të tjera, për të cilat Heta i bëri thirrje presidentës së Kosovës Atifete Jahjaga që të themeloj këshillin kombëtar për art dhe kulturë dhe nga kryeministri i Kosovës Isa Mustafa shkarkimin e ministrit të kulturës, rinisë dhe sportit Kujtim Shala.